Albin Kurti në presin sfida të mëdha në rras se merë drejtimin e qeverisë së rejtë të Kosovës, thot eksperti Amerikani qështjive të Balkanit, Edward Joseph. Being in government changes people. Të qenit në qeveri i ndryshon njerëzit dhe politikanët, për Albin Kurtin duke e leht të kritikon nga jashtë dhe të kundërshton dhe. Êshtë krejt në të shkosh në Bruxelles ose Washington, ose të presë zyrtar të lartë në këto dy vende dhe t'i dhigjosh ata. Nuk duhet të arrojmë se Kosova është e varur nga mbështetja e faktorit ndërkombëtar. Për sigurinë e Kosovës kujdeset kfori, ende nuk ka ushtri. Ekonomia varet nga BE-ja, prandaj Kosova nuk mund ta përballojë izolimin. Kjo duhet të përjashtohet. Por qëndrimet e udheqës i televizis vetë vendosje që është pesher janë cilësuar si të ashpra ndaj faktorit ndërkomtar dhe izoluese për Kosovën, nuk ishe si problem analisti Janush Bugajski nga qendra për analizën e politikave evropiane. A i është i vendosur të siguroj qëndrimi në këmpë të Kosovës në fushën ekonomike, politike dhe strategike. Mendoj se kjo është ajo që dëshiron Amerika. Amerika i do vendet që janë të pavarura, të sigurda dhe që kërkojnë më pak angazhim të trupave ushtarake Amerikane. Pra, i do vendet që mund të shërbejnë në aliancë. Unë mendoj se Kosova në vend që tjetë konsumuese mund të kontribuoj për sigurin për e përbashkët në NATO. Në një mënyrë mendoj se Kurti është personi duhur për këtë. Sfida më e vështirë dhe një nga prioritetet e sheverisë arshme është rikëthimi në tryezën e bisedimeve me Beogradin. Kjo është edhe prishmëria e Washingtonit i cili ka emruar dytë të dërguar të posashën për Kosovën, ambasadorin Amerikanët Gjermani Richard Grenell, si përfasues të presidentit Trump për bisedimet me Serbin dhe diplomatin e lartë Matthew Palmer. Expects... Besohet se emërimi ambasadorit Grenell nënkupton interesin që shtëpia Bart ka për arritjen e një marveshje arritja e marveshjes në nënkuptonë respektimin e interesave të të dyja palve. Analisti Bugajski thot se përfshirja ambasadorit Grenell është për parësi që Zoti Kurti duhet të shfrydzojnë, ndërsa thot se Kosova me Albin Kurti në kryet e qeveris do të ketë ekipin negociuës më të besuëshem që ka pasur ndonjëherë. Albin Kurti duket se nga të gjithë politikanët në Kosovë është më i pastërti, sepse nuk ka akuza për korupcion, nuk ka dyshime për krime lufte dhe nuk ka qenë pjesë në një qeveri ku janë bërë gabime. Pra i ka duar të pastërta dhe kjo jep më shumë autoritet dhe vënë e përsi për balë komunitetin ndërkomtarë do të jetë një përzierje interesante sepse në anën tjetër ambasadori Grenell ka rezerva ndaj Bashkimit Evropian dhe ka bërë kritika të shumta ndaj qeverisë gjermane. Prandaj mendoj se ai nuk do të dëgjojë shumë qëndrimin e Bashkimit Evropian dhe më shumë intereson të shtyi përpara ata amerikan, të cilin Kosova duhet ta shfrytëzojë në favor të saj. Pritjet janë që shëveria e, e Kosovës të vendosë shpejt për tarife 100% ndaj produkteve sërbe, e cilja dhe u bëshkaktare ndërprerisë dialogut. Beogradi i kushtezon rifilimin e bisedimeve me heqin e tarifave, ndërsa qeveria e deritashme u hequr nga Ramush Haradinaj i ka rezistuar trysnis Amerikanë dhe Evropiane për pezullimin apo heqin e tyre. Ramush Haradinaj nuk do të ahishtë tarifën sepse për të ishte qështje parimore, por një qeveri e re e ndihmuar nga shtetet e bashkuar dhe bashkimi Evropian mundet shumë lehtë të gjej formullin me Beogradin. Për shembul, tarifa pezullohet, bisedimet rifilojnë dhe Beogradi e qdorë nga disa prej kundushtimeve të saj në arenë ndërkomtare. Pra ndaj besoj se me bashkimin e energjisë të diplomacive amerikane dhe evropiane, mund të arrijet formule për pezullimin e këtyre tarifave. Ky skenar, thonë analistët, është letësisht i realizueshëm. Madi ata shohin më shumë rezistencë nga pala serbe se sa jo e Kosovës. Kërkohet më shumë presion në veçanti dhe Serbis, kërkohet angazhim serios për një formull të mirë, se qëfar do lëshosh dhe qëfar do marrësh në shkëmbim. Gjithashtu duhet të vëzhgohet Rusia, e cila mund të përpikjet të sabotojë procesin, pasi marveshja nuk është në interesin e saj. Kras vidave në rafshin dërkomtar, Kosova ka problemet të mdha edhe për shumë që është jetë brendshme. Analistët thonë se në të dyja fushat kërkohet pun paralele. Kras, vidave, Qeveris do të duhet të fokusohet të këtë dyja, duhet të angazhojnë për sundimin e ligjit dhe luftën kundur korupcionit, duhet të marrin masa që të mos emrojnë në poste të se familjarë dhe të afrëm, dhe mbiti gjitha cili do qoftë roli i albim kurtit në qeveri, a i duhet të angazhojnë për këtë për të dëshmuar se këto janë prioritetet më të mëdha për vetë vendosjen. A fokus të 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 Mendoj se zhvillimi ekonomik, por edhe duar të pasrta, transparenca, sundimi i ligjit, drejtsia për ata që kanë kryer krime dhe zyrtartë korruptuar që kanë abuzuar me postet publike, duhet të jenë puna e pare e brendshme. Analistët thënë se është vështirë të parashikohet kozë gjatja e krimit të qeverisë e re, por ata thonë se ajo duhet të formohet sa më parë. Për zërin e Amerikës, Burim Gojgjulli, Washington.